Një ndër skuadrat më me histori në futbollin shqiptar, Flamurtari nis sot misionin për ngjitjen në kategorinë superiore. Përballë do të ketë skuadrën e Luzit. Drejtuesit e Flamurtarit kanë bërë afrime në mërkaton verore me synimin e qartë, katapultimin në mes më të mirëve. Trajneri i Vlonjatëve, Dritan Resuli, shprehet besim plot se skuadra është gati për të nisur misionin drejt ngjitjes në Superligë. Është një obligim shumë i madh për skuadrën pasi dihet objektivi jonë këtë vit që duhet të jemi në vendin e parë për të kthyer Flamurtarin në kategori superiore, po plus bëjmë edhe një thirrje që të sfondasim Vlonjatë i kemi të shumë që të kthehen në stadion. Një tjetër objektiv për Flamurtarin është edhe kupa. Afrimet në merkato i lejojnë trajnerit të shpresoj. Jemi gati, kemi pasur gjithë kohën e mundshme në dispozicion. Ka qenë goxha i gjatë, madje ka qenë rreth 7-8 javë. Ekipi ka pasur kohën të punoj. Kemi parë shumë detar, kemi bërë përzgjedhje dura te ky grup. Është një grup që t'jep besim, pothuajse të gjitha rolet i kemi të dubluara, kemi lojtarë të huaj që kanë ardhur, janë përshtatur shpejt në grupin. Me emërimin e drejtorit të ri sportiv, ish futbollistit Alfred Ferko, objektivat janë të qartë dhe do të punohet shumë për të krijuar një grup futbollistësh të denjë për fanelën e skuadrës vlonjate. Ndeshja ndaj Luzit luhet këtë të shtunë në qytetin e Vlorës në orën 15:00.